ni bobo ivet në mes të Europës. Populli shqiptar i Kosovës vazhdon të jetë i penguar të lëviz lirisht në për Europë si gjithë të tjerët, nuk mund të mos endaj me ju turpin që ndjej për bashkimin Europian. Në raport me këtë të vërtet, kaq të hidhur që është e vërteta e njerëzve të ati vëndi të ndaluar të jenë njësoj si gjithë tjerët së paku në drejtën për lëvizur lirisht. Dhe besoj që ky ndalim është një shprehje kuptimplot e një dobësie që jo vetëm këtu, po në shumë aspekte sot manifestohet nga bashkimi Europian. Ndërkohë që Kosova, si shteti më i ri i Europës, ka nevojë të trajtohet në radhë parë njerëzisht, njësoj si të gjithë popujt e tjerë të Europës.